ti muti! Kjetë dhe, mirë se keni ardhur në këtë vapë, vapën se ja morën dorën të një si vetë. A e shpatona për ju a që indumami urdrin e Tiranës, për ne kjo pak rëndësika, për ne rëndësika, që të taksat e qëretarve të imbrojmë qdo ditë, për ne rëndësika, që të mbrojmë interesin publik, për ne rëndësika, që Rion Belia e qdoj para drejtësisë. Fike, një knaqëm. Shqivin i policinë sa të interesojnë, shko më opterë, opterë, shko kapenia, në opterë, për se pjekë qëretarve, ordinerë, ordinerë, ordinerë.